Hey, jam më sër prapë edhe me një video. Okay, jam sot do ka një video kështu special apo din, po çfarë dështam ju thonë është se e kam bëu një farë aksidenti me traktor. A din jam kontu e knu atë këngën. Vajzë më s'pafsh aty, shalla më shkel traktori. A dhe që tash ku jam, më ka shkel traktori, tash për momentin jam e kolic. Amo, amo, i does not matter, këshyr mi felnet njerë, babo, këshyr mi felnet, o përshe, ketë felnet me kvalitet njërë. Nice. Nice. Normal, sot zdi s'ma mërë mërë njëtë që ka me pas një video se jam traumatizu shumë keq, a bidin veç ishëm kontuveca dhe të knu vajzë më s'pafsh aty, shalla më shkel traktori. Veç kërë më ka shkel një me traktori, dabam më ka që piktushit në Rahovec. Pi prezent më ka që në Rahovec anena, edhe jo më këty pi Rahovecit me kolit që kështë e doktori, ma boni s'ka me ecë një 5 vjetë, kështu që ta shofim qysh ka me nashku tripi. Më ka thonë që zdi shka jo më sakatu, edhe po, të thë që ashtu veç që më kontu e kalu rrugën, bam, kamioni jo më ka sakatu, kamioni a traktori, traktori, traktori. Vani se traktori, edhe po, tash s'kem shka bëjmë kështu, po më stil pak me kolit që të dit. Ama super, është besom, një këshur, me dasht mu këty kështu, muj mu këty kështu, me dasht mu këty këtena këtena kështu, muj me bua edhe 368 kështu, a përshe. 368 a 360? 360, edhe. Se 368, të shkall zdi ka pinzele është. Nejse, edhe që, hop. Veç në përshkoll të zmuj mund gjithë se nuk është me kvalitet shumë t'lorë që kjo kolik. Do të me qëvone. Amo, babo, me t'ju kalzu drejtër në edhe po ma thënë edhe s'po ma thënë. Dyjat ka pak. Dyjat ka pak. Kështu që, po. Nice, super. Oh, shit. Shefi zonë është nalli. Unë është nalli, unë të baj, nalli, nalli. O, di mam. Nalli, nalli t'nge e. Hajde këne, këne. Hajde. Qashtu, qashtu, kadal, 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 qashtu. Shrija një dhe flok, ti ka prejen, nice. Flok, je i kompresë, sa të më ka shkel kamioni. Asine, traktori, fanë një bedi jam... Traktor, traktor. Nuk jam të rejt jam, pa shërrat nuk jam të rejt jam. Veq pak, os pas ka shkel një, aden, një atë valë, oh shit, po mshelet, oh shit, po mshelet, Tobir. Veq pak. Nuk e di pëse, po me që po më qelë, ma shumë po vjenë. Ok, djemë që ka që ke përshet video, shimë me një video tjetër. Nale ka me. A e nale? Po, po. Ok, gati, je, nale, je. Shpa, ku përshkem cilin kafe, përshkem të ashbira? Mjerë kërën do të me bljovje, do të mi gjithë të dinat donacione për kërë. Donacione për kërë, a veç pak që mërë papuqet. A e nale ka me rën ti po, a? Që përshkem, hishme së të. Okej, okej. Okej, ti jam shpresoj që e kuptu të që është ajgora dhe i shala nuk preka një shumë dishka se veç ajgora përboj. Mës menani që është shumë se jasë, mësë prekni kështë e kam këllisë. Nuk është të jam jashtë e gjyshë së temë është. Kështu që po, mësë prekni se veç për komediju kënë tjetër kujhë. Që po Sombera? Për komedija dhe jena ka ti hupa të busin një fese. Po. Okej Sombera, shpresoj që ka pëlqyer kjo video. Nëse ka pëlqyer kjo video, mos harroni të bëni like, komentoni minimi i duar për këtë video, edhe nëse nuk ma keni bërë subscribe, shkoni bëni mandi subscribe tashmë në rani taj butoni kuq, edhe mos harroni me shu zilën për më ashtu notification kur çes video. Edhe po Instagramin e kam Ademi Knej. Shkoni bëni mandi follow edhe në Instagram, edhe na Sombera, shihemi me një video tjetër. Kështu që. Boy boy.